Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do të tregoj mënyrën se si e përgatis unë krem karameli në shtëpi. Këtu ku unë jetoj është pak e vështirë që të gjesh krem karamel të gatshëm, prandaj e përgatis atë vetë në shtëpinë time. Për këtë recetë, në fillim do të shkrim një gotë ujë me sheqer. E hedhim sheqerin në një tenxhere dhe lëm të shkrijë në temperaturë mesatare, por pa e trazuar atë me lugë. Duhet të kemi kujdes që gjatë shkrirjes sheqeri të mos na digjet, prandaj do e tundim her pas here tenxheren në mënyrë që sheqeri që është të shkrirë të mos digjet. Kur ka shkrirë gjithë sheqeri, e trazojmë sheqerin e shkrirë me një lugë druri ose metalike dhe i shtojmë një lugë gjysmë e gjatë. I trazojmë me kujdes dhe do e lëm sheqerin derisa të thithë të gjithë yndyrën që ka lëshuar gjalpi. Kur hedhim gjalpin nga e shkrim, do të vini re që ka shumë yndyrë tek sheqeri, por mos u shqetësoni, pasi pas afro 2 minutash, duke u gatuar në zjarr, kjo yndyrë do të thithet nga sheqeri dhe në këtë moment, pra ku mos të ketë më asnjë grimc gjalpi në tenxhere, do e largojmë tenxheren nga zjarri dhe do i hedhim kremin pana ose hopla si quhet në Kosovë. Më parë unë ja hidhe kremin pana pa hequr tenxheren nga zjarri, por në disa raste më trashej krem karameli më shumë se ç'duhej pasi ai ftohej. Atëherë gjeta këtë zgjidhje. Tashmë e heq tenxheren nga zjarri dhe në këtë moment i hedh një gotë 200 ml me krem pana. E tres mirë me sheqerin dhe e lë të ftohet. Më besoni që në këtë mënyrë, në fund do të përfitoni një krem karamel perfekt. Mund ta përdorni atë për trileçe, për kek ose për çdo lloj ëmbëlsire që ju preferoni. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë do të dëgjohemi në video të tjera. Mirupafshim.